Betimi i Hipokratit është mishëruar te ky person. Edhe pse 73 vjeçar, mjeku Fatmir Baze i dal në pension prej vitesh vazhdon të shërbejë një komuniteti në zonën e Gorës në qarkun e Korçës. Banorët e kësaj zone gëzojnë respekt të veçantë për njeriu që i shërben çdo ditë. Fatmiri kujdeset për banorët e disa fshatrave, por sot ka zgjedhur fshatin Zvarisht, ku për shkak të borës i duhet të ecë mbi një orë në këmbë. Duhet ishe në pension, në shtëpitani, duke luajtur me një prind, ke zgjedhur që të bësh diçka tjetër, të vazhdosh profesionin tënd. Pse, doktor? Njëre para këtu ka të smurë, ka njerëz që duan shërbim. Dhe e dyta do të kujtoj një shprehje të një filozofi francez Carl Lule që quheshe, e thoshte çlodhja është për të vdekurit. Flokët e bardha, ashtu si bora, tregojnë moshën e tij mbi supe. Ai ka më shumë se gjysmë shekulli që u shërben njerëzve, të cilët i ka pjesë të pandar të jetës së tij. 48 vjet, janë shumë, po megjithatë kanë kaluar. Unë akoma dua të punoj, e ndjej veten mirë, e njoh zonën, e njoh njerëzit, edhe më vjen mirë të shërbej. Familiarizimin me banorët e tregon më së miri ky moment. Ti kam bërë, Fatmir që kemi. Ku vete? Si dukesh, a jam mirë, a i fort. Sa vite ke ishe një doktorin edhe e pashje për shafove, pse? Pse se për mua është shumë i njëra. Edhe ka punuar, dëbor, ngjitu ti, po ta ka shtrënguar apo ngjite? Kurse ngjitet. Do me thëmë pa doktorin ju këti... Jemi të mbaruar. Pasi arrin në fshat, me njëherë doktori shkon për të vizituar një të moshuar. Burri i shtëpis nga tregon sakrificën që mjeku bën çdo ditë. I marim telefon natën, më kanë ditët. Natën, na përgjigjen. E na përgjigjen. I lasët, na i sjellin moment. Çdo kërkesë që kemi ne që na duhet, këta janë gati. Unë nuk do t'i lefdoj këta, këta në veprat, kanë veprat. Eksperiencat e ti në ndim të njerëzve janë të larmishme. Do kujtoj këtë moment, do kujtoj momentet të tjera që kemi kaluar, shakara që kemi bërë, vështirësit që kemi kaluar, të smurët që edhe na kanë vdekur, jo gjithë shka ka shkuar mirë. Besimin e madhë të banorve të këtyre zonave tek mjeku 73 vjeçar e tregojnë shifrat e larta të vaksinimit kundër COVID-19. Kjo pandemia na ka sikletosur shumë. Megjithatë, tërë këta njerëz që shikon kështu, janë vaksinuar dhe përqindja e vaksinimit në këtë fshat, 91%. Nuk besoj se ka një fshat në Republikë të realizoj përqindjen e vaksinimit 91%, si që kemi këtu. Mbi 7 dekada jetë mbi supe për këtë mjek, nuk ka tituj nderi që mund të çmoj punën dhe sakrificën e ti. Ajo që është e sigurt e që nuk do t'i mungoj për jetë, është mirënjohja e banorve që ai vazhdon të shërbej me pasion e dëshirë.